Nuk kam që them më tepër se sa ngushëllime familjes, familjarëve, bashkëshortes, t'i rrojë djali, t'i rrojnë prindërit, s'kemi ç'bëjmë, kjo jeta kështu është. Po ka si shpjegoj që kohët e fundit ka pasur shumë arreste kardiake në moshë të re, kujtojmë këtu Artur Zhejin, Artan Lame për shembull nga zemra. Shkoni pyesni ministrin e Shëndetësisë që urdhëroi edhe këtë palloshin e gjatë që urdhëroi të bëheshin vaksinat me detyrim. Ata shkoni pyesni. Se atje do ta gjeni përgjigjen. Pse ju mendoni se kanë lidhje vaksinat me. As bëhet, as që bëhet fjalë fare. As që bëhet fjalë fare. Ata kanë thënë deri në 2030 kush është vaksinuar kanë thënë do ndërrojnë jetë. Shpresoj nga Zoti që të shpëtojmë kush ka imunitet. Kanë vdekur 23 futbollistë në fushë, zotëri, me arrest kardiak. 23.